Ishte ky showbizi dhe lajmet vendore dhe të huaja. Tani në këto momente, po shpresoj që po kaloni mirë në shoqërinë tonë, sepse unë afër meje kam një mysafire tjetër, e cila është Arta Bajrami Sekirasa. Përshëndetje, mirë se erdhe. Dy vjemrat, s'po, tash është edhe... Arta, si e sot, se koha është shumë e nxehtë dhe nështë ndikon paka shumë tek disponimi njerëzve, tek këte janë ndikon, përgjithësia, po nuk e ke problem këtë nxehtësinë. Unë kam knatësinë që të kam mysafire dhe është hera parë që po t'intervestoj kështu personalisht. Kemi pak një problem me mikrofonin, apo nuk e di, Rezia ma bën me dije që e kena një problem të vogël me mikrofonin. Ibjon, kolegja ime, do të mundohet të na rregulloj. Okej, është në rregull. Vetëm një sekond. Këto gjana ndodhin zakonisht në për transmetime live, edhe është shumë normale, ju kërkojmë falje. Nështë pëse është në rregull. Mirë se erdhe dhe një herë, Arta. Besoj që është dëgju, Arta, Rezia ma bërë me dije që është dëgju pak, po mjaftueshëm. Arta na ka ardhur me një këngë të re, një bashkëpunim bashkë me MC Creation, dhe na ke munguar për një kohë të voskël në projekte të reja? Po, ko mungu se e kom cekë edhe në për intervista tjera që kur një femër e martuar me fëmijë normal, po, normal, duhet mu shkëput nga njerës mu është konstant me kanë aktive të në kohën, jo si kur për para që shkom qenë. Po, para ke qenë shumë aktive, ke qenë në projekte të shumë ta... Që më kanë e martume, s'kom pas fëmijë, tash normal, ajo dijet. Mundona me qenë sa ma aktive, unë e vjetë kom lind, djallin që e kom lind, e bona tash këtë kangën, edhe po mundona me qenë sa ma shumë tash, me kangë të reja, besoj që do t'jem prezente. Do të thotë keme fillu edhe me pjesën e muzikës, me qenë një farë balanci, edhe bashkë me jetën personale, familjare, ata që e kime bashkë 2 fëmijë, nëse s'ka bëja, po? Viktoria dhe Ideali. Shpesoj t'jenë me jetë gjatë dhe të lumëtur, bashkë me familjen. Projekti me MC Creation ishe musafire të tek MC Creation, apo MC Creation musafire të këte? Jo, MC Creation musafire tonë, se ideja ishte me bu një kongë diçka R&B, trap, hip-hop, edhe eftova MC Creation, si reper, që është shumë i mirë, ndërma të mirët, edhe mu përshtatë shumë, edhe kisha knaqësinë që pranoj ftesën edhe dul një projekt shumë i veçantë. Bashkëpunim jaftë i veçantë, cilën kemi mujtë me pa dhe atë Arta Bajramin, ndoshta në fillimet e veta, ashtu duket të ky projekt. Arta Bajrami në fillimet e veta dhe MC Creation paka shumë e keni përshtat këtë 2 lloj miksime dhe ka ardhur një projekt mjaft i veçantë. Tekstin kush e ka punu të këtij projekti? Po, ndërlidhna me atë lukën që po thu tyre viteve, me qëllëm e kom bo atë paraqitje skenike, me ato shamia, atë shallat kanë qenë simbolimi në atë kohë kur kom fillu me trendin e muzikës. Me tërgu që jam old kazamati këtu në skenë. Po, qashtë, edhe ato janë ende edhe dhe më thonë është simbol i muzikës black. Ato shamia, bandana, hip-hop bandana, që thiron gjithmoni kum desht. A i kum vënu në kry, anë dorë, anë trop, dikon edhe në koncerte, kër ju më shku për para. Edhe kështë që... Pa thonë shumë hetë ajo pjesa se kur i ke mbajt, e di që shumë njerë dhe kam fillu me mbajt. Edhe pse kam qenë mjaft i vogël, e mbaj menë që edhe unë kum pas marak me pas njerë, kum pas një të kuq. Sidomos të në radio televizionin një steni kom shumë gjirime. Edhe kom qef një ditë me armi pas, e mi marë se kom shumë gjirime në qatë ko. Ku marë pjesë në për festivalin Polifest, e gjirimet e vitit 3, bashkë me Etno Engjoj, Don Arbas, kemi qenë shumë prezent atëherë. Edhe kom qef mi pa që ato gjirime, se kanë qenë jashtë zakonisht mira, dhe tash mu transmitu ato janë hit, janë bom, janë shumë senet forta. Krijoj nostalgji sigurisht kjo pjesa para disa viteve, ta krijojnë nostalgji. Edhe më ngën shumë edhe ndoshta kom gabu pak që se kom vazhdu ende
Po njëm një tip që pak mërzit nga prej një, kom qef diçka me pru risi, non-stop, kom qef me eksperimentu. Hajt thëmë dëbëj që është diçka, hajt ta provoj qitë muzik, hajt ta provoj qitë muzik. Edhe të qyrë krejti kom provu edhe tash apet jom këthyt e R&B, qa kom bo për para, që me qatë stil që kom fillu, edhe në qatë e një vetën mas mire. Mas mire, por nuk është që nuk shkojnë edhe baladat, bile baladat... Baladat shumë, e di që shumë edhe i dojnë publiku shumë, baladat do të ketë, po ndështë do të ketë pak një zhandër pak ma ndryshe, po baladat do të ketë, po njëherë jem koncentru pak ma ritmike, ma ndej të shohin. Mirë, unë këto momente nëse je pajtimit e kishëm pa videoklipin bashkë me MC Kreshën dhe kishëm këthy këtë muhabet edhe pse... Edhe mos lila peng tekstin do me thane këmë shkru unë edhe MC Kresha, pjesën time. E keni shku bashkarisht, pjesën të dhe e ke bërë të, MC Kresha, si Simon, pjesën e ti. Mirë, këto momente unë kisha dasht ta shoh videoklipin dhe të kthehemi prap me Arta Bajrami këtë mësafire me mu në studio. Po mlen, e asoj t'i shko në shtrat. Mu po mlen, e unë po vdes për ty pa nga pak. E pam edhe videoklipin, e pam edhe këtë përputhshmërinë e tekstit, taman është bo edhe nashta me jetën që po e kalon Arta, baj kurorën edhe pse se bajta mirë tekstin. Shumë më ka pëlqy dhe me thonë tekstit që ka formulu Kresha. Normale e ka formulu në atë konceptin e tematikës unë që e kom shkru, po mu ka përshtat pak edhe në karierë. Një mbretnore, maje kurorën, dhe me thonë diçka shumë, sikur ma ka dediku, diçka shumë më ka pëlqy, shumë. Edhe super, shumë më përshtat mirë. Mirë, the që kjo pjesa familjare, pa dyshim ndikon. Normal. Edhe është absurde mos me ndiku edhe kuptohet. A i moshkull me kam prind, kur je prind, normal dush me këqyr ka njerë fëmijët, e li mami. Tash edhe janë të kuptush me këto pjesë, edhe duhet sa ma shumë edhe moshkull dhe sidomos. Që shofu. Sa e ki tash këtë përkrajen prej bashortit, prej familjes, tek muzika, apo të ndimën? Shumë, po shumë e kam përkrajen tepër, sidomos që të kohën e realizimit klipit e normal, e kom pas përkrajen familjare në përgjithësi, edhe do ta kem ende, i kam plan edhe 2 këngë tjera, t'i realizoj. Do t'jen bashkëpunim, apo do t'jen... Do t'ket edhe bashkëpunim, po, do t'ket se kjo muzika hip-hop lyp pak bashkëpunime me pas. Në farë miksime. Po, një farë adin për me bojnë atmosferën ma interesant. Edhe, kështu që do të munduna me kanën si vjetë aktive, sot mëj. Besoj që vitin tjetër inshallah jemi shnosh e mirë, do t'jem edhe ma shumë, se kom plan t'ashtë me pru muzikë sa ma të mirë. Muzikë diçka që i mungon trendit shqiptarë. Do t'ket diçka interesant. Do t'ket miksim edhe rap, edhe nga tu baladat sigurisht? Po baladat, po ki qefti shumë diçka tu pas kontik. Pa baladat mos t'ale, unë me t'kallë zë drejtë për cilë dhe baladat. A një e bëj kësi mi prej venat moderne diçka, stylish diçka. Mi prej me style. Me style, jo ashtu me vujt keq, po me vujt ishysh lezet shumë. Vajza, sa vjet i ka tash? Vajza 6 vjet e gjys. 6 vjet e gjys është në klasë të parë? Po, në klasë parë e kom registru, jo tash del në klasë 2 fakt. Në klasë 2. Ende pa i bo 6 vjet e kom shti në klasë parë, se ka qenë e rritun e zhvilluar kështu... E ka pasat dëshirën sigurisht? Po, normal. Edhe s'deshta m'ja hup. Djali tash i bën 11 muaj, edhe unë jam prap shtatzon, e kom cek edhe në për intervista tjera, pe presë edhe fëmijën e tretë. Inshallah më shkon mirë. Inshallah me se ki fatin e ki shëndetin, suksesin të gjitha. Vajza, e ka na indikacion që do mu bëhu këngëtare apo... Shumë. Besom që tash s'po kam edhe shumë kohë nështë ta më marrë me vajzën për shkak djalit, po kam qef shumë me inkuadru dikon nështë ta ndonjë shkollë të muzikës, se ka vokalin shumë e ka të mirë vokalin. Nuk kam qefën as i prindi me qenë nja imponu, pëse unë jem këngëtare, ta bëj edhe vajzën këngëtare, kur s'kom qenë ati mendimit. Po ajo, me të vërtet, ka shumë talent. Edhe talente, no? Po edhe me njëheri din dallimet intonative, krejt, ka shumë talent. Dhe vetëm 6 vjeçare edhe i ka këto... Anglisht sidomos këndon diçka perfekt, ma shumë këndon gjuhën angleze se shqip. Edhe kështu që unë do të provoj, ta qoj. Pse jo në festival ose të fëmijëve, tash po ka dhe organizimet shumë, ta që i bënë edhe radio televizionin, se ne sigurisht kemi me po. Ndërkohë që për ato vedot që të kryojnë nostalgji, që the që i dënë nga arkiva, ne
shpresojmë që do t'i gjejmë, sigurisht janë diku në arkivat tona, edhe do t'i kesh në sirtarin tënë edhe në kujtimet e tua. Projekti arshëm, the do t'vi? Po do t'vi, fakt jam 2 këngë në studion Arbasan që jemi t'u punu. Për ndryshe me vllahun? Po me vllahun, po, super, mas mire. Mas mire. S'ka kush shkon ma mirë. Edhe, kështu që e thirin 12 natës, 1 natës, kurt, na jemi familje, normal. Jena ato e punu një këngë që shtu trap hip-hop është, diçka? është track hip-hop edhe po, se po kom qef pak me pru pak një farë lloj rebelimi diçka të femrës në muzikë, po rebelim interesant, jo vulgar ashtu. Plezetshëm. Plezetshëm, në ashtu kështu gjithë kum pas pak në natyrat atë lloj interpretimi, edhe ajo do t'jetë ashtu. Po do t'jetë një këngë shumë verore. Këtë këngën verore kam prioritet tash ta realisht. Or pak ma verore, ma për plazha, për deti, për kështu. Do me thonë do t'jetë në këtë kohën kur është edhe koha e koncerteve, kur është koha e... Po, gjithsesi, do me thonë, unë ku të moj do t'jem prezente, ku s'mojnë me kam prezente do t'jetë zërim, se deati mija që t'ingoj njerëzit në kertë disponohen. Definitivisht është pjesa ma e mirë në për automjete kur nisë njerëz në përpushime. A ke qenë pushim dikon ose a pretendon me shku dikon? Nuk kom qenë kështu pushim, kom qenë blec një weekend ose kështu. Jo, do të shkoj nështë ta pak ma vonë se më du mi kry qëto këngë njëherë, t'i realizoj, ma vonë nështë ta gjithsesi do t'jem pak pushim. A sa është bashkëpunues vllachko me ty, sa të kritikon ose sa të jo s'bën ose jo bën? Shumë kritikon. Shumë edhe ka njerë me ndona, vëden, atja propozoj që ta nështë ta si pëlqena, vëden, për edhe aj shumë më ndohet për mua, vëden, apo më pëlqenë mu që ato kanga, që ato bita, unë për bita ti s'dyshoj, absolut, se bita ti bën diçka ekstrem, se ta është biti po shumë i mirë, po varet këngëtari që shpenzirë, me interpretim, me tekst. Vija melodike ka rëndësi ekstrem, sidomos vija, se njerëz betet vesh vija melodike. Edhe kështu që e kemi bashkëpunimin super, edhe kështu që bashkë kemi rrit, bashkë kemi bu muzikë, ma që të nistenish kemi fillu me atë trendin muzikor, edhe kështu që do të vazhdojmë sot në ebë zoti shëndet. Ashtu shpresoj të na jap shëndetin, edhe të mirat e tjera. Unë po të falenderoj diçka tjetër, kime falendru dikën, se sigurisht ka prej të shumë të që të kanë ndihmu në realizimin e projektit. I falenderoj Imagine, mos i harroj për videoklipin. Një ekip shumë e mirë, shumë kom bashkëpunus, kam bo një punë shumë të mirë, pastaj stylingon vetë. Falenderoj vetën. Veç vetën, a? Veç vetën, se pi falenderojnë stilistat, unë pe falenderoj vetën. Nuk ki ndonjë stilist që po bashkëpunon për momentin? Jo, kam, normal, kam stilistën Kati Fashion, që kujdesit kur kam veshje edhe elegante, po edhe kështu, edhe trendi ajo është shumë normal. Po ka kërkesa nështë ta ma pak asiloj, po kur ja lypi jone, ajo mi realizan. Në këtë rast, kemi pas pak si shpejt realizimin, i kom ble jashtë, dhe më thonë, veshjen. I për kujdes vetë? Po, për kësi sanone, shumë kom stil. Kam vetë prej atërë që tash më shpër për kësi sane heq, s'kom nevuj me shku të kërkosh, i realizaj vetë. Mirë, kështu që unë po uroj që edhe në promovimin tjetër t'jemi së bashku në radio televizionin në Stene dhe të kesh suksesin si të kanga e të nishme dhe ato që i ke pas më parë. Faleminderit shumë, po më vjen mirë që njerëzit e kanë mirë prit, edhe shumë më ka mirë që njerëzit janë gëzu që jem këthy me këtë lloj. S'ka pas njeri që s'm ka komentu të më thonë, o shit shërbe që e ke qitë një këngë gare mirë. Shumë mirë, edhe po më vjen shumë mirë edhe mu qaja më vynë mu mas shumë të. Definitivisht se njerëz kanë menu kur t'kam po me balada, tash ke po me vazhdu veç me balada. Se u dashuru, u martu, tash veç koha e balada. Jo bre se që shtojnë ujku zanatin se harron, a që shtojnë, kime në ndrëm për zanatin se harron. Kështu që do të shohim edhe në projekte tjera me R&B. Gjithsesi, falimderit edhe juve, i përshëndes shikuesit e televizionit Një Stene dhe gjithë fansat e mi, i dua shumë. Shumë falimderit që ishte pjesë e një kave prej shtëpisë, pata knacin. Gjithashtu.